Unioni i gazetarëve shpërndan çmimet për gazetarët më të mirë të ekonomisë për vitin 2011. Kryetari i Unionit Aleksandër Çipa në cilësinë e kryetarit të komisionit shpërndau çmimet së bashku me ministrin e ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës Nasip Naço. Në këtë ceremoni u nderuan me çmimin e karrierës Aleksandër Furxhi si dhe Artan Hoxha. Unioni i gazetarëve shqiptar ndan edhe dy çmime karriera. Fituesi i çmimit karriera për vitin 2011. Gazetari Aleksandër Furxhi përfaqëson gazetarin e spikatur në Gazetarinë e Sotme Shqiptare, një ndër reporterët më këmbgulës, i cili me punën e vet intensive dhe profesionale vazhdimisht përfaqëson profesionalizmin dhe korrektesën në informim. Në vende të tjera, të themi perëndimore aty ku ne duam të integrohemi, këto lloj çmimesh i marrin njerëz zakonisht me mjekër edhe me moshë shumë më të avancuar, po duke qenë se ne në Shqipëri në moshën që jemi, quhemi të vjetër, do t'i pranojmë me këto çmime. Ju faleminderit të gjithëve dhe urime edhe të gjithë kolegëve të tjerë. Çmimi në karriera për gazetarin Artan Hoxha. Gazetari Artan Hoxha është një emër i shënuar për prurjet e përhershme në gazetarinë e aktualitetit dhe të kronikës në përgjithësi. Gazetari cilësishëm dhe mishërues i reporterit me kurajo dhe guxim të përhershëm profesional. Për mendimin tim, ky është një vlerësim për të gjithë reporterët që janë në terren. Të gjithë e dim pak a shumë që në redaksitë tona më shumë vlerësohen ata që rrinë në zyrë, ata që zakonisht ndjekin kronikat e qeverisë apo të parlamentit apo të drejtuesve të lartë opozitës dhe po ashtu të gjithë e dim sa vështirësi kanë ata që janë për ditë në teren, për ditë në zona më të vështira të vendit, në ngjarje më të vështira. Shpresoj që këtë shembull ta ndjekin edhe kolegët e mi në të ardhmen. Komisioni kishte përzgjedhur si gazetarët më të mirë të ekonomisë në gazetarinë e shkruar, radiofonike si dhe atë televizive.